ose unë vetë kom dru diçka specifike për qatë gjirimit. Për shkaj se gjirimi është proces tjetër, është procesi pari shkrimit, në gjirim ti mund bësh ndryshime dhe që të mund bëha ndryshime. Cila gjëja më e paralizueshme që të kanë kërkuar ndërko? Gjën që nuk e, ja ke dalë dot, paralizosh? Po, tash, specifikisht nuk po më kujtohon se kanë kalu një kohë gojë e gjatë e këtyne momente, po që e di që në atë ftohtë të madhë që ka qenë në ajdimër ka qenë prej minus 16 në minus 22 në Prishtinë, tash në Tiranë kjo nuk e di si duke, si nuk e keni përjetu këtë, po të ne kjo është gojë normale në janarë. Në gjithdo 13-14 vitë përsëritet kjo i ftohtë. Dhe më tonë ka qenë kërkesa me pas kushte pak më të mira se e përket motit ose mënyrë që ne më kujdes më të e për ta. Po, në më tonë kjo skena e shtratit në momentin e muzikës ka qenë pak më sfiduse përshka që kushtrimi këndon live dhe bendi ka qenë live, dhe më tonë bendi Jeriko, nuk e dini se këndë dëgjua, është bend shumë i njohër. Pa tjetër. Në Kosovë, po në Shqipërinë. Të gjithë bendi ka qenë në dhomën tjetër dhe ka bo muzikën live në set, derisa aktorët e kanë dëgju në një hapsirë tjetër live dhe kjo ka ndiku që ata me qenë jashtë zakonisht emotiv. Edhe kjo ka qenë ndoshta një pikë kërkesave që ne kemi vendosur në proces. Interesante, pra, ishit, keni qenë në dy dhoma të ndara dhe ndërkohë grupi e performon të këngën live në dhomën tjetër? Po. Po, ne kemi sjell dy ekspert të tonit nga Maqedonia për të realizuar këtë skenë, kështu që kemi vendosur disa quhen monitor të audios. Po, monitorët. Ata kemi vendosur në dhomën tjetër, ndërsa bendi ka qenë vetëm një korridor na kanë dhënë me hapësirën tjetër, bendi ka qenë dhe ka performu live, që i bie që disa herë është realizuaj dubël, po bënej ai kuadër, skena, dhe disa herë bendi ka qenë anën tjetër ka ekzekutu live këtë sen. Kjo kërkes ka qenë e imja fillimisht, për që të ashtu dhe dëshire aktorve që ta përjetojnë sa ma te për këtë skenë, që shumisa njëzve konsiderojnë si një ndër skenat ma epike dhe ma të bukura në kinematografinë kosovare. Dhe më dhe që është e tilë, është shumë originale, është mjaftu shumë e gjatë, që i bje që nuk e kemi para pasë, po me qenë kosë gjatëja, ne e kemi bo komplet kongën, ajo ka qenë shumë ma e gjatë, diku një 13 minuta ka qenë skena, po më ndej, imi ullë e kemi rimontu dhe kemi këtu pak në, e kemi ofru dhe e kemi fut për të filmit.